Pandemia COVID-19 dhe pse uli punësimi në vend nuk ka frenuar rritjen e pagave. INSTAT raporton se paga mesatare mujore bruto është rritur me 5.2% në tremujorin e parë të këtij viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Paga mesatare për periudhën janar-mars raportohet se ishte mbi 56.000 lekë, nga 53.2 lekë që ishte në të njëjtin tremujor të vitit 2020. Kjo rritje e pagës mesatare në shkallë vendi ka ardhur edhe për shkak të rritjes së pagës minimale në nisje të këtij viti. Nga 26.000 lekë që ishte shkoi në 30.000 lekë. Prefekt të sigurimeve shoqërore, tatimet njoftuan në fillim të vitit se krahas rritjes së pagës minimale, rritet edhe paga maksimale, e cila aktualisht është 132.3 lekë, nga 114.7 lekë që ishte në vitin e kaluar. Sipas raportit, paga për një të punësuar në sektorin e aktiviteteve financiare dhe të sigurimit është 81.2% më e lartë se mesatarja në rang kombëtar, pavarësisht se ka pësuar rënje krahasuar me vitin e kaluar. Aktualisht paga mesatare për këto kategori është 101.5 lekë, nga 104.9 lekë që ishte në 2020-ën. Ana tjetër e medaljes janë pagat për grupin e aktivitetit bujqësi, pyje dhe peshkim, që është 37.1% më e ulët. Konkretisht pagat për këtë kategori janë 35.2 lekë, nga 33.8 lekë që ishte në 2020-ën. Krahasuar me të njëjtin tremujor të vitit kaluar, gjatë 2021-shit paga mesatare bruto për administratën publike dhe të mbrojtjes, sigurimin social, arsimin, shëndetësinë dhe aktivitetet të punës sociale janë rritur me 8.3%. Këtu ka dhënë ndikim rritja e pagave për bluzat e bardha dhe arsimtarët, e njoftuar vitin e kaluar, e që hyri në fuqi në 1 janar të këtij viti.